Kuzhinierja ganeze Failatu Abdul Razak theu rekordin botror pasi gatoi pa pushim për më shumë se 227 orë. E mbështjellë me flamurin e vendit të saj, Abdul Razak falenderoi ndjekësit të saj në përfundim, raportoi BBC. Para se të fillonte maratonën e gatimit, të cilën e quajti një detyrë kombëtare, ajo tha se po bënte për ganën, ndërsa njerëzit brarisnin për të. Teksa dilte nga kuzhina e hotelit në qytetin Tamale, ekipi i saj tha se do të dërgoj prova në librin e rekordeve botërore Guinness për konfirmimin zyrtar se ajo ka thyer rekordin. Abdul Razak u shpreh se dëshiron të sigurohet që kushdo që përpiqet të thyejë rekordin e saj do të ketë shumë vështirë.